Shorti i vështirë në Elite Round të vlefshëm për kampionatin evropian për kombëtaren e 17 vjeçarëve të drejtuar nga Cemal Mustedanagic. Goglat e hedhura në Nyon të Zvicrës i kanë vendosur kuqezin 17 vjeçar me fituesin e sezonit kaluar Hollandën. Gjithashtu në grupin e 5 do të jenë Serbia dhe Republika e Irlandës. Katër kombëtare do të zhvillojnë një mini turne me styrën pranverë, ndërsa kryesuesit e 7 grupeve do t'i bashkohen mikpritësve të Slovenisë në finalet që do të zhvillohen nga data 4 maj deri në 16 maj. Pako më parë, kombëtari i 17 vjeçarëve arriti për të parë në histori kualifikimin në raundin e më të mirëve, pasi doli në vend të dytë në grupin kualifikues pas krahëve të Gjermanisë, duke kaluar Slovakinë dhe Estoninë. Në grupin e 12 Shqipëria fitoi me Slovakinë 2-1, u mund nga Gjermania 0-1, ndërsa barazoi me vendasit e Estonisë 1-1. Ndërkohë UEFA ka hedhur edhe shortin për kualifikuesit për sezonin 2012-2013 të kampionatit evropian, finalet e të cilave do të zhvillohen në Slovaki. Në raundin kualifikues që zhvillohet vjeshtën e ardhshme, Shqipëria bën pjesë në grupin e 8 me Italinë, Hungarinë dhe Liechtensteinin.